Ti nuk mund më zhvillu, se mund, ty shka do me të vetën, vish, ty shka me të vetë. A fiton, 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 fiton. Po, normal se fitoj, normal. Atëherë ftojmë zotri Jakup Krasniqin, Fere, fere. Kupa Kosovës 2013. Aty e paska? U Hajde! pasha zëtë në këni. Haj, kuku për mua. Bac Jakup, Bac Jakup. Jakupovski. Urdhno. O vallo, hin s'vi, nuk vi. Po, zotën, hajde. O pasha zotit ta thjev qafin se s'vi. Jakup. E, a- Që don me mi bo pyetjet jashtë bë mi, që jashtë, du mre me ta mu taku mo. Haj, kuku për mua, Gjidus. zot, zot, Hajde, apo Jakup, zër, mi Jakup. bo mi sjerm. Hej, o Bac Jakup, mos marr besi fëmija, hajde mos bëj palidhje. Hajde, Jakup, Jakup. Hajde se dole me pim kaj kafe bashkë. Okej. Hajde. E, burr, fort. Hajde, qa, që E, më e, dy e, ty, jo, e, ju e, që e, shi e, fol. Interesant, a? A po më po më interesant. Më duhet shumë. Kush janë Jakup? Jo, mish, a din me konë sa ma i Okej, sakt, me okej, konë sa ma i okej, rrjellë që më në okej. kitë. Se, Bac Jakup. Urdhnoni. Mirë, si përndini? Mirë, po ndina tash pak është ambient shi, po Po, mirë, do mirë, të thonë mirë. se është Rundi filloi nisja. Jo, rundi nuk ka fillu hala, fillon me 3 nëntor edhe dihet gjithçka. Unë këtu duhet potencoj qartë dhe i bëj thirrje gjithë qytetarëve, kësaj radhe me 3 nëntor do të fitoj gjithkun. Me 3 nëntor do ta muj edhe ligën e kampionëve me topa. E ku pe din? Pra me një fjalë do të fitoj. E ku pe din që kemi këtu? Këto din Bashkimi Evropian, Brukseli, NATO dhe baronesha Catherine Ashton. E din, e din, faleminderit shumë. Edhe një pyetje për dyve që kohëve të fundit është shkep. Pse s'pe kep? Kepe?